Dashur bashkëqytetarë, kjo javë nis me një rritje të numrit të infektuarve nga koronavirus dhe për fat të keq edhe rritje të numrit të viktimave. Dua t'i ofroj ngushëllimet e mia familjeve të viktimave dhe dua t'uroj nga zemra të gjithë ata që ndodhen në kushtet e infektimit dhe të shtrimit spitalor, shërim sa më të shpejt. Dua ta nis me një falënderim me gjithë secilin për ju qytetar të dashur që respektuat ditën e djeshme rregullat e vet izolimit, distancimit social dhe karantinës së detyruar nga kjo situatë. Dua po kështu t'ju bëj një thirrje nga zemra, të respektoni pik për pik udhëzimet e detajuara sot nga policia e shtetit për të vazhduar në mënyrë të disiplinuar distancimin social si një nga mjetet më të fuqishme për ndalimin dhe ngadalësimin e përhapjes së virozës dhe të efekteve të saj shkatërruese mbi shëndetin e dashurve të afërmve tanë, veçanti të prindërve tanë dhe të atyre që nuk gëzojnë shëndet plot. Të dashur qytetarë, sot është koha që të gjithë së bashku të bëjmë çfarë të mundemi. Dhe në duart tona kemi një armë të fuqishme, përmes distancimit social, përmes rregullave të distancës edhe kur detyrohemi të dalim nga shtëpia për të kryer nevojat e domosdoshme të ditës, ne mund dhe do ta ngadalësojmë shpërhapjen e virusit. Nga ana tjetër dua t'i bëj sot thirrje qeverisë të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Dua po kështu t'i bëj thirrje qeverisë të urdhëroj menjëherë mbylljen e gjithë bizneseve me densitësi të madhe punonjësish në ambiente të mbyllura, siç janë fasonerit, call centers apo të tjera fabrika prodhimi, ku afërsia fizike e punonjësve përbën një rrezik të pashmangshëm për transmetimin e virusit dhe për kthyrjen e tyre në bartës dhe infektues përmes virozës. Të dashur bashkëqytetarë, sot është dita të qëndrojmë krah për krah njëri tjetrit në përballje me këtë të keqe të madhe. E di që shumë prej jush keni hasur në vështirësi të jashtëzakonshme, materiale, fizike, shpirtërore dhe psikologjike gjatë kohës që ndodheni në karantinën e imponuar dhe të vetë imponuar nga kjo virozë. Por e keqja do të kalojë. Në dorën tonë është që ta bëjmë të kalojë me një faturë sa më të vogël për jetët njerëzore dhe shëndetin e të afërmve tanë. E keqja do të kalojë dhe ne do të shikojmë pas dhe në dorën tonë është të themi bëm atë që duhet, ashtu siç duhet dhe shpëtuam jetë, apo të jetojmë me keqardhjen që nuk do të na ndahet gjithë jetës, që nuk bëm atë që duhet, nuk e bëm ashtu siç duhet dhe në këtë mënyrë nuk shpëtuam dot aq shumë jetë sa që duhet. Por nga ana tjetër jam tërësisht i vetëdijshëm se kjo sakrificë e madhe që ju kërkohet ju ka nevojë për një mbështetje të madhe. Ndaj dua të përsëris përulësisht thirrjen time ndaj qeverisë të mos vonoj detajimin e paketës ndihmës që ka shpallur dhe të bëj gati një paketë tjetër, sepse kjo është qartësisht e pamjaftueshme. Të gjithë ata që do të detyrohen të qëndrojnë në shtëpi për shkak të mbylljes biznesit apo për shkak të mbylljes së bizneseve ku janë punëmarrës, duhet të marrin pagën e mjaftueshme për të vazhduar minimumin jetik në shtëpitë e tyre. Dhe kjo është një përgjegjësi shtetërore. Ndaj thirrja ime është menjëherë të ndërpritet çdo shpenzim tjetër, të ndërpritet çdo transferim tjetër nga thesari dhe të gjitha paratë e taksapaguesve shqiptar të shkojnë për shëndetin e shqiptarëve, të shkojnë për nevojat akute ekonomike me të cilat përballet një numër i madh njerëzish i cili mund dhe do të vijë në rritje. Të dashur bashkëqytetarë, këto janë kohrat më të vështira që kemi jetuar në një kohë shumë të gjatë. Po unë kam bindjen e thellë se me të njëjtën forcë që ka karakterizuar gjatë gjithë historisë tonë, me besimin në Zot dhe me mbështetjen te njëri tjetri, do ta kalojmë këtë të keqe dhe të gjithë së bashku si një familje e madhe do të mund të krenohemi për jetët që kemi shpëtuar, për shembullin që kemi dhënë, për fëmijët tanë dhe mbi të gjitha për një Shqipëri të nesërme me normalitet, me mirësi, me pozitivitet dhe edhe më të afruar e më të bashkuar me njëri tjetrin se para kësaj epidemie. Dhe ju lutem edhe një herë të respektoni plotësisht të gjitha rregullat, të qëndroni në shtëpi, të merrni të gjitha masat higjieniko-sanitare, sikundër lus qeverinë, që menjëherë hapat e shpallur t'i detajoj dhe t'i bëj efektive për t'ju ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë. Menjëherë të shpall gjendjen e emergjencës fatkeqësisë natyrore në të gjithë territorin e Shqipërisë
dhe të urdhëroj me njëherë mbylljen e çdo biznesi me prani të madhe dhe të dendur punonjësish. Këto janë hapa që shpëtojnë jetë dhe koha për të vepruar është tani. Ju uroj një javë sa më të lehtë, Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja dhe Zoti e bekoft Shqipërinë.